Tek po dilte nga autostrada Ibrahim Rugova në veri të Prizrenit, një minibus me targa të huaja ka dal nga rruga e përpasoi. U lënduan 10 persona. 7 të lënduar kërkuan ndihmë mjekësore në spitalin rajonal, ndërsa për fat nuk pati viktima. Të lënduarit u trajtuan në më pas u liruan në shtëpi, bënd të ditur mjeku i emergjencës Sevim Rysheni. Nga këta njerë është me frakturë të krahë të djathë, njerë ka pas një plagë në kokë të tjerët, janë lëndimet leta, që të gjithë janë shuar në shtëpi. Mosha dihet, gjithë kanë pas dokumenta, tri dhe disa janë mosha e mesme, pas ekzaminimeve, i liruan të gjithë në shtëpi. Janë shtetas të Kosovës? Janë shtetas Bullgar dhe Kosovës. I kontaktuar nga RTK, kapiteni Daud Hoxha nga policia Kosovës ka konfirmuar se si pas informatave të para, nga njësitet në vendngjarje dyshohet për disa personat të lënduar, të cilët janë dërguar për trajtim mjekësor. Është njoftuar prokurori për derisa njësitet kompetente policore janë duke hetuar shkaqet e aksidentit. Kapiten Hoxhaj ka apeluar për kujdes dhe vigjilencë më të shtuar gjatë vozitjes për të shmangur aksidentet në trafikë.